Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. O besim tar. Bu sıçta Yahya ibn Muazi rahimallahu teala. Letiyet hisse besim tar ettikte nere petre cerebe. Neze smonti baş dobi mos i bejda. Nja. Neze nuk mund ta gëzosh mos e mërzit. Dë. Nëse nuk mund të lavdrosh, mos e shoj, tre. Subhanallah, shikoni qëfar porosi shumë pozitive, shumë dobipurse, shumë të rëndësishme për të kriju harmoni në brenda shoqërisë. Nëse s'mund t'i bësh dobi, mos i bëj dam. Nëse s'mund t'a gëzosh, mos e mërzit. Nëse s'mund të lavdrosh, mos e shoj. Andaj të edukohemi në këtë frymë. Selamu alaikum wa rahmatullah.